Pra, këtu jemi në kopshtin zoologjik, në hyrjen e kopshtit zoologjik. Mirë se keni ardhur, mysafirë të nderuar. Do të shihni të gjitha llojet e kafshëve të egra. Pastaj do të kemi edhe një kafshë të butë. Faleminderit, mirupafshim. Edhe një kafshë të butë, por do të kemi kryesisht kafshë të egra. Faleminderit shumë, si jeni mirë. Mirë, faleminderit, mirë se erdhët. Mirë, a keni ju lopë këtu? A urdhoni? Lopë, a keni lopë? Po, kemi edhe lopë. A po mjelen a qaj? A po qeshin to me let? E shi që neve nuk i mjelmi, Jo, kemi a? vetëm për rekreacion të publikut të Ka gjerë. që dhe më thonë veç sa për mi pa publiku. Ah, okay. Dhi, a keni dhi? Dhi, për Dhi. shembull. Pak më herët para 2 ore. Po, a, nëse ma gorës po veti se veç ka ka kë. Po, dhe po. A keni kësi, që dhe be... Me, A keni delme. delme? Dele, po, kemi edhe Dele, dele, kemi dele. majmun, kemi uq, E, pa ujqi, shihet, kemi luan, luanesha, Se, unë vetëm- arinja, arinesha, kemi thi, tegër dhe të Nëse butë. thi kena dhe Po, na, me po. salin që të na kanë loj me thi sa dush, po po më intereson. Kështu, Për më gjerë, Me gjera me... mund të hym, Mund dhe të hym, vazhdojmë. a? Hajde, Po, prina, Unë prina. në këm e po Leonin veç Explorer e ku po një here, pasha ma Hajde, mire. hen, prina, hajde, prina. E Leoni është i rrezikshëm sa ajo është au. A, Luanët në Au! përgjithësi janë të rrezikshëm, Pa, por pa. ne i kemi zbutur, janë të butë. Bravo, Nuk janë bravo. si ata nga Kosova. Ani, A jo, a? Jo, janë A nga na Shqipëria. informon pak me Atëherë ta. po, ju Malsi. informojmë. Atëherë Do do të shkojmë, thotë, hyrja, kështu që Të ule keni ka prolla, kujdes. ka? Qa kjo? Ja, Kjo kjo është ulet për në vend, hajde. djemtë e kaprolla. Ani mirë, ata të voglit e ka prolla. Ata të vogla. Ka prolla, ka prolla vona. Nuk do të ngjutemi, nuk do të ngjutemi, ngadal, ngadal. E ja pra, kjo është makushi. Po çaj, Po, ça ushi? Struca ose makushi, struca ushi. në gjuhën shqipe. Makushe, po, o zot këto kum po një herë tele... Oj, makushe! Makush. Që shie po qaj pas ka të kont gota si Elvona Gjota. O jav jav, do Aha, të got. aha. A je mirë? Oj makush. Që shie, qysh po kalon? Hajde lihi, lihi, hajde sa lihi. Hajde, hajde sa lihi. Po, Qysh ja bëj ka kres, o dola Si plot. kush ka ka bre? Si Si kush ka ka? Do të vazhdojmë se s'm la për përshtypje. Që që shefi? Tu kemi ca pula. Qa ti bo, qaj A me pulat. Ha, çfarë po bëj Që kë? që ka be? Ej! Që, o ja la drejt që thom, ja lan pyet Qa mos. bi? Një nushë më kona ata dishitar be dola. Ah, E këtu janë Pa? dhitë, pra Po kallzon diçka, Luani bre kallzon se dhi kena dhe na atje. Ata shi Po që fshërë çashtë. Pa pa, am po sa lihi. O zemën ja vo po ti mira po po. E tash, ju lutem, këtu është Qa që kjo? rreziku. A? Dhi. Rreziku potencial. Ato shkruan Luani. Luani, Këtu do të thosh Luani e ka mbrëndësinë e vet, pastaj Luani, a? ka Është, bëjmë shkallët. Dhe ngjitemi lart, dal ngadal. Keni A? kujdes. Pa qysh të valla qysh i pas kanë rreqe. Mua, a, ka, O ka, që Luani. Va Luan! O Luan. A, O ko Luan. ma që këfori. Po qysh. Po është drejt poshtë Sofia mos më shërdha. Pa që shali këtu Luan? Dal bre, nali se tutit ka dal, ka dal. O Luan, Me rështruar. ka dal, qet, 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 veç për flas, mi, na jena nga, nuk jena nga televizioni, është drejt për, tas Pa- gazetarët kjo gjë. Pa Luan, shka je në horoskop, ej? O Sali, mos e mendoj që je gazetar nuk zhdryp. O, je thesh, a? Arusha, Arush? se kanë në dënë që shtë të thejsha unë ty, që si jeti, Arushan, Arush? Arushani Që madh. që shërën, që që shërën? E kam plagu në luftë, njërën kam nuk e ka njërën. Arush? Arush? Që shi je Arusha, jeni mirë? Apo, Ka këtë kjo Arushka, atë Coca-Cola që e mojsh këtë në herë. O, që atë ja kësha rrasë që plak për të kalzej, E drejt e shikush mirë bërë po dhe për gjonë që ke? Fatkeqësisht Atë është na- plagosur në luftë, njërën në dorë nuk e ka. Haj, tongi. Hajde, kthe në që të së një hell, kthe, kthe si e hell, mos del. Qa Ajo? është? E Kjo është antilopa apo siç i themi kundërlopës. Qysh antilopa, a Po, ka po. virus kja? Kjo antilopës është do thotë kundërlopës është kjo. A për ma të zënë kjo? E pse ti po bosh budall, po bosh kundër lopës? Ej! A di qatë një më lopa me tamël me mos zotit vraft? E A? marrë. Mos më rri aty si zoj? A për njën? Si e ka një së nishit? Hajde këtë. Hajde! Hajde tash me të morë në Kosovë, ato ke më Ne këno. ta thjem. Dalëm sheh, Ha. Sarina, hajde! E, edhe kjo është një antilop, po kjo Ah. është antilop pak më e egër, ka Antigjonja. sabrina të Se gjatë. s'pet formatizër me bo lop, tamën. Kjo ka ka sikur Aha. si që lelite. A është e rrezikshme kjo për njeriun? Po, është rrezikshme, po vëllai nuk është edhe aq e rrezikshme sa është vetë njeriu për njeriu i rrezikshëm. Shafi, A je qebe? A dolëm Qa pesa e zebra, qebe? a dolëm zebra Dolëm qani? zebra. A di ka përcim zebra. pra. Ah. Veç që e pedini kjo është zebra. Po, i zebrushe. Këto Ma bre ne më se ngos? Jo, ne e shkelim çdo ditë. Kjo dhe më të... Ty nuk të respektojnë hiç shqiptar, po të kallzoj. Kurrën zebra nuk shkelin. A me pas ty në Kosovë ta shumë qiti sa ma farë për para një për ma. Pasha zot. Kërëm Po kalon që bile. shjezi, që dhe mërsi qebe. Po i gjë zebër. Që shini më re? O, nuk e di a je kon ti a motra jote, ku po të... Vogla, Dhe besa le t'i kallzoj, s'e di a motra jote a doli mixhës veç e hangër tigri. Një që si si ti krejt, unë kam janë gjiti. A të hangë Safija, të hangë ty. Qa ka që të shka keni? Ky është dreri. A, dreri! Ti e drer? Ku drer? Shuj! Ma drer. Drer? Qa jenë ta ta brilla? A ta shali? Ava, ava, tuki, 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 muki. Ka dalë ma e. Shëja brellën, ka pas kanë qitë brellën e vitit të ri. A, ka, kapriala, kapriala, kapriala. A që ime? Që, që na ime? Po, ko, që ja brina ti pas ka. Mashallah, më rezat. Ka u mërzi qëre që si. Hajde, shikosh ka ka që ke, ja kupi. Ka i qem. E ka bon. O, pasha zot. E këta janë kual të vogël apo poni? O, si pasat ka ka. Qysh poni? Poni, poni, më janë ndryshe, fal poni, këngëtarja? Ja, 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 poni, aja shkënë. U menova që këngëtarja poni. Thash ajo ka bo flokë kështu sa e ka të mira që atina ta? Alo? Po poni. Që kja si BMX ka ka? Ja, ja. Si BMX. Alo? Poni? Ej! I vjen marre se ditë për ditë i shohin njerëzit, marre i vjen. Inshallah rritni vetë mirë. A do të vazhdojnë? Po, po vazhdojnë. Afër i kemi dy ujq. Pa. Po, mund mund të kalojmë këne të shikojmë? Ku? Po, këne të shikojmë. A je po do U ke plak jam unë. U ke plak. Po, Ala leo pa që je bre. Mund të shikoni ujqit, janë ujqit e egër, a je a je a je sillni probleme. Okej. Hey! Ah, që ta çakatul, po ko. A je budall ti? A din, a di sot delmen e ke hongër njerëzit okay. Që shtojnë e kanë rue delmen Për me shit me krye pun diçka Pu zoti sy ti ma rrof A ti e ke hongër be ljo Ma ka Më neva me mendi ku të flas A për njën Okej Hey Ka që ta Neva Ta në qëta Jo pra afri e ku i flesh Okej Okej Rëk Të mirë, vazhdojmë. Qa është kjo? Kjo është pallua. Ose? Kjo është pallua? Pallua, ose fazan tek... U që kështë po fol banal, tash ta rrasi që plot ka zë. Pallua, pallua është fazan. Pallosh. Këta janë me ngjyra ngjyra, ka të bardhë, me ngjyra kolor, pastaj... Bardhë laminat, pa hajde hajde. Hajde pa hajde. E mas mbrami jemi ardhur këtu tek uh, majmuni. Ky është majmuni. Që kjo është ai? Ai han ta majmuni? Po, majmuni han edhe këta, edhe ata. O, majmun, so majmuni na ka bo neve. Muni, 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 o, muni. Majmun. Muni, muni. O, majmun. O, mun. Maj, a majmuni keq. A ditë është ma majmun. Hajde, hajde. Hajde, muni, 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 muni. Hajde, Shafi. Muni, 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 muni. Ta që sali, hajde. What? O, sa. Që hajde, o, vallahi e ka shejt. O, majmuni, zona. Majmun, don pak sheqer? Majmun. Një makiato të madhe, jo? Që me qikë se ka si majmun. Kon bëth rahat për të rika. E, Jo, ta, jo, ta. Që Shafi janë kot vetë. Majmunoga. O, vallahi, për që si e martune. Ha, ha, më shka Se kjo është majmunesha? Unë me këta di me komuniku se që majmun kom jetu të një jetën me ta. Na më tali është plak kallzoj. Ja, sa, sa, si, hajde. Dade, du pushtan, ma vjen për bajram. Baluk, baluke. Hajde që të mashala, luj që të luj. Luj, më Luj, më Atëre të vazhdojmë? E këtu janë derrat e butë, si që themi. Që që, za qi që këka me këta të vetë, kej. Pa, pa. Po, po, qa kështu je. To, laj. Ja na mirë. Ka da, ne? Me la Dhe këtu është Sa ti thellë. Kolea Joanve në vendin Oh, po t'ja çokoladën, lajet. Snickers. Oh, Luan. A je, Ma, mos je, ma, ma. mos je për Prishtinë ani. O, Luan, o, mos u prezanto krejt një. Një? Ja. Pamjarisht një. Ti je mbreti krejtve, hej. O, valla, që Hej, kja Kremal, Ma, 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 ma. Kremal. Ma, ma, ma. A dhe në kosh burrë, lan, del. A më të na fol diçka për Lanin? Po shiqo, Luani se që e di, Luani flet vetë. Shafi, Shafi. Luani flet vetë, nuk kem që të flasim për të. Thirrë më, thirrë më këfuarin, Shafi. Shafi. Ma, ma, ma. Sali, a shkojmë se veç probleme kena, nga. A pju ngjasojnë dikan këta Luanit? Këta luajt për të kallëzë se s'po bën me fol, ç'a hojnë këta? Mu po më duket sikur politikan kosovar në fushatë, do thot ai vrulli. Pa, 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 e hojnë njëri tjetrin. E patat vrullin. A kanë me hongër edhe kryet e vet besën e kemi. Mas zgjedhjeve ja qetësohen. Me thonë si. Qetësohen, qetësohen se po të hipa puqe bythëve. Jo e pa thjeft. Me thonë ky si Isa Mustafa jo. A jo, ja. Se flet jo, paska. Se flet paska. Si po bre si di faj. A ju faleminderit shumë për vizitën. Ja më kujto s'ka. Pa ishte kënaqësi edhe për ne. Mendoj që jeni kënaq mjaft me gjithë këto kafshë pa më. Edhe për mua ishte një nder dhe kënaqësi t'ju Pa, faleminderit shumë, unë veç jem rrit me një kafsh, po unë po ta qef t'ishe edhe kafsh tjera, domethënë, ka qenë aner për mua që ta shëlanin, që unë me një lopë gjallë veç jem rrit, peshin edhe vetë, po në. Faleminderit shumë për për ftesën e emisionit ju ja shumë i qelluar. Që kina i banë lirë për këto këtë në kallëzën e sta losh trajt, për një Jo. Edhe në klip me hangër jo, shumë, unë ja bi bukën me bukë Që sa le për veti për viktima të jo, jo. Veç për kafshë dy tegra kemi, nga një për buta. Valla, s'ka ma egër se kjo. Ej! A, për një. Pa ta lidhi. Mirë, faleminderit, mund mund të kaloni, mund të dilni. Hajde knej Shafi, hec. Hec këtë knej. Hajde kaloni mirë, faleminderit shumë, mirë pafshim. Faleminderit shumë, kalofshim mirë. Mirë pafshim. Del, del. E shikues të nderuar, vazhdojmë me kandidatët e tjerë që janë potencial duke pritur tani.